Përshëndetje klasa NN, në London e historisë për ditën e sotme kemi temën mësimore Shqipëria gjatë viteve 1961 deri në vitet 1978. Në temat që do të trajtohen në këtë orë mësimore janë: ekonomia shqiptare nga vitet 1960 deri në vitet 1978, shtimi i represionit të regjimit komunist dhe marrëdhëniet me Kinën dhe izolimi total i Shqipërisë. Fjalët kyçe të temës mësimore janë: gjendje ekonomike, elektrifikim, izolim, censur dhe përkënajsi. Çështja e parë, ekonomia shqiptare nga vitet 1960 deri në vitet 1978. Pas prishjes së marrëdhënieve me Bashkimin Sovjetik, gjendja ekonomike e Shqipërisë u vështirësua. Qeveria shqiptare kishte gjetur një aliat të re, Republikën Popullore të Kinës, por ajo nuk mundi të zëvendësonte të gjitha ndihmat dhe kreditë që Bashkimi Sovjetik dhe vendet e Knerit i kishin dhënë Shqipërisë. Gjatë viteve 1961-1965 pati një rritje të madhe të inflacionit dhe qeveria shqiptare u detyrua të bënte një reformë monetare. Gjatë viteve 1965-75 vazhduan planet për industrializimin e mëdhenjshëm të vendit, ku synonte zhvillimin e industrisë së rënd dhe elektrifikimin e vendit. U ndërtuan shumë vepra të mëdha industriale dhe hidrocentrale, fal punës së paloshme të shqiptarëve dhe ndihmës financiare dhe teknike të Kinës. Gjatë kësaj periudhe përfundoi kolektivizimi i bujqësisë, ku pati disa arritje si shtimi mekanikës dhe shtimi tokës së punueshme. Në vitin 1976, vendi arriti të plotësonte nevojat me dritëra nga prodhimi i vendas, por në treg kishte më pak perime, qumësht, djathë, gjalp e tjerë. Prodhimi i vendas nuk përballonte edhe eksportin edhe tregun e mbrëmshëm, dhe kjo sillte mungesa në treg. Për këtë arsye, standardi i jetesës së shqiptarëve mbeti i ulët. Çështja e dytë, shtimi i represionit të regjimit komunist. Gjatë viteve 1960 deri në vitet 1978, shteti komunist përdori të gjitha mjetet për të arritur represionin e tij ndaj popullsisë. Në vitin 1966 u ndërmorën masa për të revolucionuar më tej jetën e vendit. Synimi kryesor ishte ta bënte ideologjinë komuniste ideologji të vetme në vend. Rivalet të vetëm të kësaj ideologjie ishin besimet fetare. Fill pas vendosjes së regjimit, një numër i madh klerikësh ishin dënuar. Me 6 shkurt 1967, pas një fjalimi të Enver Hoxhës, filloi një fushatë e rrept kundër besimeve fetare dhe objekteve të kultit. Shumë institucione fetare u prishën ose u kthyen në depo apo institucione kulturore. U ndalua mbajtja e shërbesave fetare. Shqipëria u shpall i vetmi vend ateist në botë. Gjatë viteve 70 u ashpërsua shumë lufta politike brenda vet radhëve të Partisë Popullore Shqiptare. Censura dhe kontrolli i fortë i PPSH-s në të gjitha fushat, si dhe vështirësitë ekonomike, detyruan disa drejtues të lartë të partisë të kërkonin më shumë liberalizim në kulturë dhe ekonomi. Por shumë prej tyre u dënuan me burgime të gjata deri në vdekje. Në dhjetor 1976, Kuvendi Popullor miratoi një kushtetutë të re, e cila ligjëroi shtetin diktatorial komunist dhe të gjitha masat represive që ai kishte marrë deri atëherë. Çështja e tretë, marrëdhëniet me Kinën dhe izolimi total i Shqipërisë. Kur pam se politika e Bashkimit Sovjetik po rrezikonte pushtetin, udhëheqësit komunistë shqiptar u lidhen me Republikën Popullore të Kinës. Dy arsyet kryesore të kësaj marrëdhënie të re ishin: Shqipërisë i duhej ndihmë ekonomike dhe ushtarake, dhe Kina si një vend i largët dhe si e tillë ajo nuk ishte rrezik as për pavarësinë shqiptare dhe as për pushtetin e tyre. Gjatë viteve 60, marrëdhëniet me Kinën ishin shumë të afërta, ku gjatë kësaj kohe Kina ja kordoi Shqipërisë shuma monetare për zhvillimin ekonomik të vendit. Gjatë viteve 70, marrëdhëniet me Kinën filluan të lëkundeshin. Arsyeja ishte se Kina filloi të mbante një qendrim më të hapur ndaj shteteve perëndimore. Në vitin 1973, presidenti amerikan Richard Nixon vizitoi Kinën. Nga kjo vizitë, marrëdhëniet me shtetin shqiptar u ftohën gjithmonë më shumë. Derisa në korrikt 1978, Kina tërhoqi specialistët nga Shqipëria, por nuk i ndërpreu marrëdhënie diplomatike me të. Prishja me Kinën e la Shqipërinë pa leatë të mëdhenj ndërkombëtar. Thelbi i vetë izolimit qëndronte te kushtetuta e vitit 1976, ku ishte sankcionuar mbështetja e Shqipërisë vetëm me forcat e veta. Ky izolim shtoi vështirësitë ekonomike të vendit, të cilët rritën përkënaqësinë e shqiptarëve. Për të mbajtur pushtetin, udhëheqësit komunistë e shtuan dhunën ndaj popullsisë.
lufta e klasave dhe shkelja të drejtave të njeriut sa vinte dhe bëhej më shqetësuese.